Alesja vazhdon me akuzën ndaj konkurentit, donte të më prekte, më ka vënë në siklet. Alesja ka vjuar përsëri me deklaratat e saj ku akuzon Astritin se i ka kërkuar afrimitet në mënyrë tendencioze. Ajo u pyet nga moderatorja Bora Zemani se cili nga djemt e ka vënë më shumë në siklet. Dhe minjerë, ajo ka thënë emrin Astritit duke nxitur kështu edhe një reagim nga Rrushja. Alesja vazhdon me akuzën ndaj Astritit, donte të më prekte, ka thënë ajo. Ndërkohë që Rrushja sigurisht ka filluar një debat të ashpër me Alesjen, pas kësaj që ka thënë. Pak ditë më parë Alesja ka deklaruar se Astriti i është afruar shumë jashtë kamerave duke e veçuar rastet kur e shoqëronte në shtëpi. Deklarata e saj u mohua nga Astriti i cili pretendoi se ka ndodhur e kundërta. Astriti më është afruar edhe në makinë madje më tepër.